Tani gjokatat kanë procedurat ka e tyre. Korupcion në Federatën Shqiptare të Futbollit? Nuk e di. Nuk jam auditus që të them ka apo s'ka. Unë di të them që është një federat e pasur, ka bërë një kështjell më të madhe se FIFA, na ka prishur ne qendrën olimpike që ishte një qendër model, dhe loboj fuqishëm të kryeministri ma jep mua se unë kam lek, na prishi dhe pistën e tartanit, na prishi dhe pishinën. Që nga bashkëfajtor me sigurisht, kryeministrit. Po, pa dyshim, ishin të dashuruar në atë moment. Kishin San Valentinën bashk. Po, duke si vazhdo në dashuria, se i doli në krazu dhe rama, së di duke. Se di, nuk e di, punë e tyre, po që mund vjen keq më dhëm sporti, nuk më dhëm dashuria e njëri ju tjetër. Dhe, kjo është ajo, se çka bërë brënda nuk e di, di që federata është e pasur, ka miliona dolar nga drejta televizive, nga paret e UEFA-s, klubet janë ku thret Qiameti, duke fillu nga Kuksi, e nga të gjithë klubet e tjerë, nuk mbyllin dot muajnë për të paguar lojtarët. Tani gjeje vetë emrusin se kush është fajtori kësaj situate. Të frim.